Ambientet e Spitalit Memorial në Stambol të Turqis do të jenë studio e klinikës 24 për këtë të shtun. Kamera jon do t'ju ofrojë mundësin të njeheni më mirë me shërbimet e këtij spitali dhe mbi të gjitha me departamentin e fekondimit artificial. Për ju që doni të dini më shumë për fekondimin in vitro dhe si ndiqet një shtatzani e realizuar me këtë metod, ndiqni klinikën 24. Nuk do të mungojnë pamjet nga laboratori, si dhe eksperiencat personale të sjella në studio. Klinika 24, emisioni i shëndetit nga Doreada Mio.